po ndodha ajo e cila është palur publikisht nga Edi Rama. Pas deklaratave të tij skandaloze, unike në llojin e vet, ndaj ish kandidat për president dhe aktualisht presidenti Trump, ju mos harroni se krahas sharjeve më ordinere, më të turpshme, ndaj ti, vazhdon fraza se në rast se fiton ai, Zoti mos e thënd, Zoti mos e thënd, se marrëdhënia do të dëmtohen rënd, marrëdhëniet e Shqipërisë me Shtetet Bashkuara. Tani unë kam dokumentin këtu. Ky është dokumenti, çfarë është ky dokument? Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Aleanca e Atlantikut Veriut ju kërkojnë vendeve anëtare të votojnë kundër një nisme e cila targeton të mënyrë të veçantë në mënyrë të veçantë armë nukleare. Zotëri deputet, ky dokument i Aleancë Atlantikut Veriut i pa klasifikuar, kështu që i hapur për të gjithë ju këtu e për ne, që mban që shpërndar nga Christine Keshje, përfaqësuese e delegacionit Shteteve të Bashkuara në NATO, midis të tjera është thotë, në samitin e Varshavës, NATO-ja riafirmoi deterrencën, shkurajimin e bazuar në një miksim, në një përzierje të përshtatshme të kapaciteteve mbrojtëse nukleare dhe konvencionale raketore. Dhe kjo mbetet, thot, kor, mbetet shtyllë kryesore, element kryesor, i strategjisë së përgjithshme të NATO-s, për gjersa ko, armët nukleare të ekzistojnë. NATO-ja do të mbetet aleancë nukleare. Për këtë arsye, thot, ne e ndjejmë se përpjeket për të negociuar në mënyrë imediate një ndalim të armëve nukleare ose për të delegjitimizuar shkurajimin nuklear janë themelisht në kundërshtim me NATO-n. Me politikat bazë të NATO-s mbi deterrencën dhe interesat që ne ndajmë për sigurinë. Është ky dokumenti, si li do, mund ta marrë. Ça ndodhi? Mbi bazën e këtij dokumenti, me datën, ja u gjej këtu, 28 tetor, mos gaboj, kam dhe tjetër faqe aty, shqip faktutëm, jo, e gjeta, po. Mbi bazën e këtij dokumenti, me datën, 8 tetor 2016, tetor 2016, Shqipëria voton direktivën e NATO-s.
voton, si që kërkon, aleati ynë kryesor. Çfarë na ndodhi tani, zoti Majko? Pasi fitoj, jo, prandaj dhe duhet parlamenti të shoh, pasi fitoj Donald Trump, me datën 20 dhjetor, Shqipëria voton kundër. Kundër strategjisë së NATO-s. Shqipëria voton kundër kërkesës së aleatit ton kryesor. Sepse ne duhet i prishim marrëdhëniet me aleatin ton kryesor dhe me çfarë? Unë nuk po them që ne kemi shkel me dy këmbë zotimet tona tjera ndaj NATO-s, siç është buxheti, dhe që ne e di mirë shumë të këtu, e tjerë. Por të dalë Shqipëria dhe të votoj në kundërshtim me atë që kërkojnë Shtetet e Bashkuara, fuqia më kryesore nukleare e NATO-s, me atë që kërkojnë Franca, Britania e Madhe, fuqi tjera nukleare të Bashkimit Evropian. A nuk është kjo një tradhti e interesave të sigurisë kombëtare? A nuk është kjo një thik në interesin e sigurisë kombëtare? Më thoni ju mua, kush i drejton këta? Na frymëzohen këta? Na Teherani? Na frymëzohen këta? Apo kthehen mrapsht te ketrit e tyre? A ka ndodhë njërë, zotrim, thuj pak, a mund të ndodhë që shefi ekzekutivit Shqipërisë mos i dërgoj, shefit ekzekutiv Shtetet Bashkuara urim ditë e inaugurimit? Ai është president, por shef ekzekutiv gjithashtu. Nuk ka kryeministër aty. Është president, por shefi ekzekutiv Shtetet Bashkuara. I qonë presidenti urim, detyrimisht i qonë dhe kryeministri. Po kur bësh një, po në George Sorosit, kur bësh një, kur shkel mbi çdo interes, a është kjo një shkelje interesit kombëtar? A është kjo një shkelje madhore interesit kombëtar? E sigurisë kombëtare? A është kjo një përpjekje flagrante për të prishur marrëdhëniet, për dëmtuar marrëdhëniet midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara? Çdo shqiptar e shtroi pyetjen vetes, por dokumenti është i pakundërshtueshëm. Votoj në tetor, siç kërkoi aleati ynë, votoj kundër, por t'u dha një sinjal jashtëzakonisht negativ.